Teodor Keko ishte i papërsëritshëm e i paharrueshëm në llojin e vet dhe sot, 18 vjet pas kthimit të trupit të tij i pajet në atë dhe, në fund të një rrugëtimi sfilitës me vdekje në trup, më është e pamundur ta kujtoj pa vënë buzën gaz. Zyrtarisht Teodori ishte shkrimtar, poet, gazetar, deputet dhe pietar, por në fakt ai ishte thjesht, siç edhe vetquhej, Dor i vogël, një fëmijë me një pal mustaqe nga ato të komitëve atë poetëve të fotove të vjetra, që ende i rrugëve të qytetit e të shkrimtarisë dhe kthehej gjithnjë më vonë në shtëpi. Për herë të parë Teodorin e kam takuar tek dyert e lidhjes së shkrimtarëve, kur pata tentuar të botoj pa sukses një shkrim në gazetën Drita, dhe un po dilja i ngrysur nga biseda me kryeredaktorin që më shpjegoi pa durim pse shkrimi im ishte i pabotueshëm, ndërsa Dori po hynte i qeshur e më mori për një dopjo ngushëlluese plot dëfrim në klubin e lidhjes. Prej asaj dite u lithura e miqësisë son dhe fjalia: pse më je mërzitur të keqen Dori jot? U bë si fjalkalimi në bisedë sa herë takoheshim me njëri tjetrin. Edhe kur pak e nga pak vdekja nisi ta zinte vendin e jetës në qenien e tij, fjalkalimi ishte po ky dhe e qeshura e Dorit nuk kishte asnjë ndryshim, deri në fund fare kur vdekja u bë si të thuash dashnorja e tij zyrtare. Teodor Keko i la letrave shqipe një baule me raqe të gjitha llojeve, të hedhura vrikthi si këpucët e xhaketat e tij kur ja rëndonin këmbët e krahët në fluturimin mbi flatrat e pijes. Por ku po të kërkosh i gjen ca xhevahir që të marrin frymën me bukurinë e tyre. Politikës i la një togë artikujsh, intervistash e fjalimesh në parlament, ku gjithashtu u gjenden me pak durim disa manifestime mbreslënëse të një vëzhguesi të esëll të jetës publike. Të gjithë atyre që u njohën u la kujtimin e pashlyeshëm të një njeriu të parobrueshëm brenda asnjë kornize, që e konsumoi jetën me një shpejtësi e furi të pandalshme si një shishe të pirë me fund. Dhe në fakt, të numëruara kalendarisht vitet e jetës së tij të ndërprerë në moshën 43 vjeçare janë tmerrësisht pak. Por nëse vitet do të numëroheshin bazë të shpejtësisë e të furisë të jetuarit, Dori vogël jetoi shumë më tepër se bashkëmoshatarët e vet, që janë ende gjallë. S'kam për të harruar kur takimin e fundit me të. Ai e dinte se ishte i fundit dhe qeshte, jo sikur i ishte dorëzuar paqësisht vdekjes, por thjesht vazhdimit në qetësi absolute të jetës së jetuar, pa frenime as kursim. Njësoj siç i dorëzohej gjumit lart në shtëpi, pasi kishte pirë në sabah gotën e fundit tek stacioni i tij fundor i endjeve natën, Kafe Europa. Dhe kur kujtoj Dorin e vogël, më duket se ka pasur të drejtë kush ka thënë se të gjallët nuk qajnë të vdekurit, po veten e tyre, dhe më vjen të qesh se zëre se e kam përballë duke më thënë pse më jem mërzitur të keqen Dori.